Mirëndalem i tek zgjedhjet në Maqedoni. Në fakt kanë qënë dy zgjedhje të ndryshme, ato që bëhen për president dhe gjithashtu parlamentare, një kulturë e cilën a vjen nga Maqedonia e Veriut përse i përket zgjedhjeve qytetare, nëse referohemi qoftë mbylljes orarit të zgjedhjeve, por gjithashtu dhe numërimit avancuar për të patur një rezultat më të shpejt. Ajo që është evidentuar është që ka fituar kandidatja e opozitës, është pikërisht Gordana Davkovka, e cila e ka shpallur edhe këtë fitore të saj duke mbajtur fjalën përpara votuesve dhe simpatizantëve dhe të kahut opozitar, dhe jo vetëm që tashmë do të vim pushtet, gjithashtu nga nga tjetër është pranuar dhe humbja, por pyetjet që do të ngrejmë sot në këtë studio do të jenë pikërisht në lidhje me interesat e përfaqësuara në mënyrën e duhur ose jo të palës shqiptare në Maqedoninë e Veriut për të kuptuar dhe influencën ndoshta në rajon të fuqive si Kosova dhe Shqipëria në këto zgjedhje. Alma, partia opozitare VMRO DPMNE ka siguruar një fitore të thellë në zgjedhjet e dyfishta në Maqedoninë e Veriut që u mbajtën ditën e kaluar. Ato parlamentare dhe balotazhin për presidentin e vendit. Partia VMRO DPMNE ka nisur festën, ndërsa me 95% të votave të numëruara, kjo parti ka fituar 59 vende ulëse nga 120 në total. Performimin e qeverisë nevojiten 61 vende, ndërsa pritet të nisin negociatat me koalicionin Shqiptar Vlen për formimin e qeverisë. Ndërkohë, kandidatja e VMRO-s për president Gordana Sild Najovska Davkova mori 520.000 vota kundrejt 234.000 votave që mori kandidati social-demokrat Stevo Pendarovski, cili është edhe presidenti aktual. Ky i fundit i uroi fitoren Davkovës, ndërsa kritikoi siç tha ai ata të cilët penguan mira qytetar të marrin flet votimet për të votuar në balotazhin presidencial, megjas duke aluduar për Bashkimin Demokratik për Integrim. Koalicioni Shqiptar BDI dhe Fronti Evropian kanë siguruar 19 vende në kuvend me 133.000 vota, ndërsa koalicioni i vjetër Shqiptar Vlen ka marrë 103.000 vota apo 13 vende në parlament. Nëse BDI ruan 19 vendet në kuvend deri në përfundim të numërimit, do jetë partia e dytë më e madhe në vend hera parë në historinë moderne të Maqedonisë së Veriut për një parti shqiptare. Koalicioni udhëhequr nga Lidhja Socialdemokrate, që aktualisht është në pushtet, Alma, konsiderohet edhe si humbësi më i madh pasi sipas të dhënave të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve rezulton të ketë marrë 18 deputet apo 144.000 vota në të 6 njësitë zgjedhore të Maqedonisë së Veriut. Kreu i VMRO-s DPMNE-s Kristian Miçkovski tha se ka biseduar me drejtuesit e koalicionit Vlen Arben Taravarin, Bilal Kasamin dhe Izet Mexhitin, edhe sot do nis takimet për formimin e qeverisë së re. Miçkovsi akuzoi BDI-n për përpjekje për bojkotimin e balotazhit presidencial, por siç u shpreh ai, qeveria ra dhe populli e shpëtoi shtetin. Fitoria VMRO-s është e thellë dhe nuk pritet që ajo t'i ofrojë partisë shqiptare një numër të përafërt të ministrive, siç ishte BDI-ja dhe Alianca për Shqiptarët në qeverinë me LSDM-n. Partia Zna me kryetarin e komunës së Kumanovës Maksim Dimitrevski ka siguruar 5 vende në parlament dhe ka gjasa të mëdha të hyjë në koalicionin e tij qeveritar. Nëse ndodh kjo, atëherë shumica e pritshme parlamentare do të jetë 77 ligjvënës, shumë afër numrit të 2/3. Pra mund të themi që në këtë rezultat të parashikuar, nisur edhe nga zgjedhjet dhe faza e parë e mbajtur në prill, kuptojmë që Davkova do të jetë pikërisht presidentja e re e Maqedonisë së Veriut. Ajo që përbën interes qoftë edhe për Shqipërinë, nëse si do të përfaqësojnë interesat e palës shqiptare në Maqedoninë e Veriut, retorika e saj se si ka qenë në postet e rëndësishme që ajo ka mbartur më parë, dhe gjithashtu a ka influencuar vetvendosja dhe Elbin Kurti në këtë fitore të saj. Diskutojmë të gjitha këto pikpyetje me zotin Arben Ratkocerin, cili është analist. Mirëmëngjes dhe përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe përshëndetje nga shkupi. Zotë Arben, ne bëm një parantezë të gjithçkaje që ka ndodhur, çka është pasuruar në media, në online dhe jo vetëm derim tani për zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut. Një koment të parë për gjithçka ndodhi dhe a mund ta konsiderojmë fitore që dy bloqet e shqiptarëve mund të marrin 32 deputet në këto zgjedhje? Do kisha fillu me një diçka shumë interesante të veçantë në këto zgjedhje. Më besoni si asnjëherë më parë ka pasur aq interes të madh nga Shqipëria e sidomos nga Kosova për këto zgjedhje që na jemi befasu. Po,
Për herë të parë duket se numri i deputetëve shqiptarë do jetë pak më i madh se rradhët e tjera, do thotë diku mbi 30 deputet, edhe pse, për shkak se vetëm dy lista ka pas, pra kanë konkurru vetëm dy koalicione, në ndërkohë që në zgjedhjet e kaluara kishte nga 2-3 parti politike që konkuroni. E para, dhe e dyta, edhe gjithsa deputet kanë dalë se numri i shqiptarve që dalin në votime në Maqedoni është shumë interesant, çdo herë është dikun ndër 10-15% më pak se pjesa tjetër maqedonase. Pra, edhe dalja e shqiptarve zakonisht 30-35% sillet nga trupi votues. Pra, me gjithë këtë dalje kaq të ulët dhe prap numri i deputetëve shqiptar do të jetë dikun 32, duke përfshi edhe dy deputet në Lidhjen Socialdemokrate apo një shqiptar. Zdi sa ka fitu, pra cilët dikun të 33-34. Dhe, zotë Ratë Kuceri, tek sa i referohemi mënyrës e si bloqet shqiptare u qasën në këto zgjedhje, mendoni se është humbje fakti që shkojmë në kahet të ndryshme dhe nuk bëjmë një bashkim, pra do këshim patur një rezultat tjetër, nësa palet do t'ishin së bashku dhe do doja të ndalishim edhe një moment e komenti që ju bët në kryet bisedës që thatë ka patur shumë interes nga palet dhe shqiptare. Në çdo drejtim ka patur interes, thoni interes publik apo interes politik? Po filloj nga pjesa e ty, interes mediatik, po interes publik, po besa dhe politik, sidomos nga Prishtina zyrtar, po dhe Tirana nuk ka ndajt anas, duke përfshi dekorimin e Zotit Ali Ahmeti, dikun 2-3 dit para zgjedhjeve parlamentare dhe presidenciale. Pra ndaj, interesi ka qenë aq i madh, sidomos nga Prishtina, për shkak të përfshirjes të vetëvendosjes, po do kisha thënë qeverisë Kosovës, realisht të zotit Albin Kurti, për opozitën shqiptare në farë forme, i cili partia e të cilit, ose qeveria e Kosovës, do kisha thënë, në këto zgjedhje arriti edhe të dërgonet përfaqësues të saj, jo më pak se ministra të marrin pjesë në fushatën e opozitës, pasaj në listë të opozitës kishtë edhe në kandidat të që u deklarua se është i Lirizës Vetëvendosja, pra një kandidat nga Maqedonia, por Dorën Zemër nuk arriti edhe t'ju ndihmon edhe aq. Pastaj opozita pjesën e dytë, do të thotë raundin e dytë të zgjedhjeve parlamentare, thuajse fare nuk e përmendi lëvizjen Vetëvendosja dhe arriti një rezultat shumë më të mirë. Zotë Ratë Kuceri, në fakt, duhet të ndalim pak në historik, le ta quajmë, për gjithë ata shqiptarë të Shqipërisë që edhe nuk e njohin Gordana Davkovën. Është kandidatja e VMRO-s për president dhe ka marrë deri më tani 520.000 vota. Cili është historiku i saj politik, sepse ishte përball presidentit aktual, Pendarovskit, i cili në fakt mori gjysmën e votave që Davkova mori. Realisht, edhe nëse shohemi në këto zgjedhje në Maqedoni, humbësi më i madh i zgjedhjeve është presidenti aktual Stevo Pendarovski. Fatkeqësisht, për mendimin tim, me humbjen e zotit Pendarovski kanë humbur edhe shqiptarët në rajon, sepse ka qenë një nga presidentët dhe miq më të mirë të shqiptarëve, me përgjegjësi më të madhe u a thënë në 3 dekadat e fundit, ose të paktën 2 dekadat e fundit që vet i përcjelli zhvillimet në Maqedoni si gazetar ose si profesionist. Në ndërkohë që zonja Gordana bën pjesë në atë pjesën e intelektualve maqedonas që është një farë lojësit, do kësha thëmë, produkti shtetit të thellë maqedonas që para 90-jetave, është një intelektuale, juriste, me qëndrime shumë të forta kundër shqiptarëve, për te kësaj t'ju kujtoj se gjatë fushatës elektorale, ajo tha që duhet të hapët edhe njerë duhet rëshqyrtohet çështja e gjykatës ndërkombëtare për dënimin e krimeve të luftës, duke aluduar në zotin Ali Ahmeti dhe BDI, pra konkretisht në vitin 2001, duke deklaruar se krimet e luftës asnjëherë nuk vjetërzohen. Fatkeqësisht, Gordana Davkova fitoi falë shqiptarëve, para gjithasht falë zotit Kurti, cili ndihmoi një kandidat të opozitës që u kandidua në rrethin e partë të zgjedhjeve, i cili nuk kishte nevojë të kandidojë, sepse
po të ndote si kur para 5 viteve, prap kanë qenë këta dy kandidat që shqiptarët që në rejnë rondin e partë, i ajtë një vota Zoti Pendarovski, me komoditet Zoti Pendarovski edhe sot do ishte në mandatin e ty që presidenti Maqedonisë. Pra, fitore një a do jenë shqiptarët që do imbrojnë interesat e shqiptarve, edhe pse kjo presidente ka patur një ligjërim të gjatë kundër shqiptarve, në gjithë postet e saj zyrtare. Pra, njërin direkte, nga pas are do të përdorim një shprehje pak më të butë, nga pas gjuarësia, fitore në mënyrë indirekte Zoti Davkova, ose do isha shpreh humbjen Zoti Pendarovski e ka nga vetë shqiptarët. Nga vetë shqiptarët. Pra, nga shqiptarët, me votat e shqiptarëve, Zoti Pendarovski do ishte president, të ju kujtoj se edhe në zgjedhjet e kaluara ishin këta dy kandidatë. Po këto qëndrime kishte Zotja Davkova, mirë po që në raundin e parë të zgjedhjeve, Bashkimi Demokratik për Integrim, Zotit Alian Meti, votoi për Zotin Pendarovski dhe arriti të zgjedhet mirë komode president. Zotë Ratkosir, për analizën tuaj politike, çfarë do thotë për shqiptarët si një pjesë, një përqindje e lartë e popullsisë maqedonase, jo për drejtuesit shqiptarë të partive politike, por për populatën, qytetarët e thjeshtë, ardhja në krye të presidencës së Davkovës. Mendojnë që do ketë edhe e thëndisi penalizime për shqiptarët, apo demokracia është demokraci? Jo, nuk mund të ketë penalizime për dy arsye se presidenti në Maqedoni bazë ligjeve dhe kushtetutave aktuale nuk ka ndonjë farë kompetence, pra do kompetenca është thuajse një pozicion formal më shumë simbolik, pra ka pozicione shumë të vogla, e para dhe e dyta, jo çdoherë ajo që deklarohet gjatë fushatës, po të mirët pastaj presidentja një farë forme realizohet, dhe nuk duhet harruar se shqiptarët Maqedonisë janë faktori madh, dikun mbi 35% të popullsisë, dhe është shumë e vështirë një farë forme ti penalizosh si u shprehet ju ose të shkohet në pengimin, si thujt, të drejtave tyre për zhvillim ekonomik, social, politik, arsimor, etjere. Pra, më shumë problematikë është simbolika dhe retorika e saj. Dhe, Zotë Rabin, e fundit pyetje nga Naime, çfarë presim të bëjnë 30 deputetët të cilët janë të fituar, edhe pse në dy kate të ndryshme, por që janë palë shqiptare në fund të ditës? Do të përfaqësojnë interesat, kemi një përfaqësim më të lartë, nisur dhe nga historiku i zgjedhjeve të kaluara, dhe çfarë do thotë kjo për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut? Njerët presim, edhe se dihet, sipas gjitha gjasave, të formohet qeveria e ardhshme e Maqedonisë, sipas gjitha gjasave, për shkak të fuqizimit dhe numrit të madh të deputetëve që ka marrë VMRO, DPMN-ja deri dje opozitare, ajo ka parazgjedhur që si partner koalicioni do të merë partinë opozitare e shqiptare të deri tashme, e cila i ka humbur realisht zgjedhje, pra nuk nga fitu, dhe tema kryesore që është aktualisht në Maqedoni dhe pritet të jetë, është mos pengesa e rrugëve të integrimit të Maqedonisë drejt BE-s, e cila ka një kusht të madhë, është ajo i ndryshimeve kushtetuse, ku të përfshihet pakica bulgare në kushtetutën e Maqedonisë, e cila deri më tani dorën zemër VMRO dhe PMNE ka pengu këtë ndryshim dhe ishte kundër të ndryshimit. Ta shta presin pasi ka ardhë në pushtet se si do atë planë. E qartë, Zotë Rabin, ju falenderojmë shumë për kohën tuaj, e vlerësojmë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ju përshëndesim nga Tirana. Kënaqësi mbar për ju, ndërkohë pasuruam atë çka ka ndodhur edhe në sytë një analisti mbi zgjedhjet e Maqedonisë së Veriut, një transmetim në fakt i gjatë sot i mbyllur me politik, siç edhe ne kemi tradit, por në fund të fundit edhe zhvillimet e shqiptarëve që janë shumë pranë Shqipërisë, ne kemi gjithmonë në zemër. Mirë Alma, ne ju lëm të gjithë shikuesve të 7:05-s takimin e fundit të kësaj jave. Nesër në 7:05.